Rendi ditës që është ligji shumë i rëndësishëm për buxhetin faktik. Pasi kemi një mënyrë për t'ju thënë qytetarëve se çfarë ka ndodhur me buxhetin gjatë vitit në vazhdim. Si deputet me një eksperiencë modeste do dëshiroja t'i falenderoja kolegët për ardhjen sot këtu, por do t'ju kujtoja dashamirësisht se nuk ishte vendimi gjykatës administrative. Do t'ju kujtoja se nuk ishte vendimi gjykatës të administratës që ka dalë arsyeja që do t'ishte sot e kthimit. Në dijenin time, ju jeni larguar për shkak të dënimit të Zotit Salinjani. Sot që flasim, Zoti Salinjani është në burg. Nëse do isha demokrat, do t'ju pyesja dhe do isha në mitingun e protestës që thirret për mosbindjen civile, do t'ju pyesja, kjo ardhja juaj sot këtu është mosbindje civile? Atëherë nëse kjo që po vini sot këtu është mosbindje civile, atëherë edhe unë po them që Zoti Ulci Manja, ministri i drejtësisë, është ministri i qeverisë teknike. Unë mendoj se duhet të vazhdojmë me diskutimin. Ju lutem, po vazhdoj. Sot më keni kujtuar veten. Më keni kujtuar veten kur kam qen student, e kam si këshill mos shkoni me miq lebër në stadium, se kur u mbiste flamurtari edhe unë e shaja arbitrin nga nëna. Faleminderit.